shprafshe ortaku i Liridona Ademaj, Albert Jashari, në një emision ku ka folur ekskluzivisht mbi Liridona Ademaj dhe Naim Murseli. Kishin biznes, por nuk jemi takuar kur. Kjo është ajo e cila është treguar edhe më herët nga deklarate e Albert Jasharit, i cili ka qenë ortak në biznes me Liridona Ademaj për një kompani pastrimi. Ai ka treguar se me Liridona nuk është takuar asnjëherë, as për biznes, as në marrëdhënie familjare, shoqërore apo diçka tjetër. Ai ka treguar edhe një herë se me të thjesht ka patur një biznes. Por pyetja lind, si mund të kesh me t'i kë biznes nëse ti nuk e nje? Mosvall, Albert Jashari është mik i Naim Murselit, apo edhe fill pas kësaj fshihet bashkëshorti i Liridona Ademaj, i cili duket tashmë se në çdo biznes tyre ai do të ishte menaxheri kryesor.